Kryeministri Zoran Zaev mban qëndrim se ligji për përdorimin e gjuhëve është në suaza të kushtetutës. Ai druan se VMRO do pomneja me dorëzimin e mbi 35000 amandamenteve, do e bllokoj punën e parlamentit dhe reformat e rëndësishme, duke penguar kështu integrimin e vendit në proceset euroatlantike. Shefi i qeverisë Zaev shpreson se me anë të bisedimeve me opozitën do gjen zgjidhje për zhbllokimin e punës së kuvendit. Opozita ka të drejt që të siel amandamente dhe kjo e drejt duhet të respektohet, por duhet të kemi parasysh se me këtë gjë blokohet puna e parlamentit. Unë jam i shqetsuar për reformat të cilat janë të rëndësishme nga plani 3.6.9 nga procesi reformues. Besoj se do të gjemë mirë kuptim me opozitën duku bazuar në regulore në kuvendit dhe në bisedime mes koordinatorve dhe përfajsuesve tjerë të opozitës dhe shumicës, do të gjemë zgjidhje, deklaroj Krye Ministri Zoran Zaev. Pavarësisht kërkesave të kryeministrit, ministrit, vëmëro dhe pëmëneja nuk do të tërheq as njën nga 35.000 amandamentet kunder miratimit të ligjit për përdorimin e gjuve. Këtë e bërit të ditur Irena Popova, e cila tha se kjo parti vazhdon të kjëndrojnë në atë se ligji është antikushtetues dhe diskriminues për nacionalitetet tjera në Macironi. Të gjitha amandamentet e dorzuara janë përpiluar me vëmendje. As njën nga këto amandamente nuk do të tërhiqet, për arsye sa ata janë bërë me qëlim që të intervenohet në këtë liqë, i cili është në kundrështim me kushtetutën e Republikës së Macedonisë, deklaroj Irena Popovan nga Vëmroda Pëmëneja. Bashkimi Demokratik për Integrim kritikon ashtë për vullnetin si që quaj negativ të Vëmro të dhe presidentit Ivanov në lidhje me miratimin e ligjit për përdorimin e gjuve, Buja Rosmani thot se ligji për mbush marveshje ohrit.